Selamu alejkum të dashur miq, mirë se vini në këtë edicion të radhës, në të pjesë të radhës të emisionit Ikri. Ky emision organizohet nga Bashkësia Fetare Islame e Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe trajton çështje me vlerë, çështje aktuale, çështje shumë të rëndësishme për besimtarin e nën qiellit ton. Ne në këto ditë të bekuara të gjithë ndjejmë edhe më fuqishëm përkatësinë tonë si besimtar, si musliman dhe ndjejmë edhe më fort përkatësinë tonë si pjesëtar të umetit të Muhammedit alayhis salam. Për këtë arsye dhe për të folur për këtë temë, për vlerën e umetit të Muhammedit alayhis salam, kemi sot mysafir një figurë të shquar, një njeri të profesionalizuar, një kuadro shumë me vlerë, profesorin e nderuar doktor Islam Islami. Nderuar profesor, mirë se vini dhe faleminderit që pranuat ftesën tonë. Mirë se u gjetëm, faleminderit edhe për juve për ftesën. Është kënaqësi të flasim për një temë kaq me vlerë, të rëndësishme që sado që të përsëritet, njeri u çdo herë ka nevojë që ta ridëgjoj, ka nevojë që të marr frymëzim, po edhe ka nevojë ta trajtoj nga aspekte të reja, nga perspektiva të reja si kjo që do e bëjmë ne në këtë emision. Unë dua që të kyçem direkt në temë dhe të fillojmë fillimisht dhe të na thoni ju si hyrje, çfarë vlere ka umeti Muhammedit alayhis salam? A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahu al-azim. Vlera umetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është një vlerë shumë e madhe e veçantë ku ne si umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam duhet të dim këtë veçuri dhe duhet të jemi të rehatshëm, duhet të jetojmë shpirtin ton, jetën ton, përditshmërinë ton, sepse një mos ndjerje e vlerës e umetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam do të jetë shumë diçka negative për ne si besimtar i umetit Muhammedit alaihi salam. Flasin shumë ajete kuranore për një çështje të tillë. Njëra prej ajeteve të Kuranit famëlar ku Allahu i lartmadhëruar në suretu Ali Imran na përshkruan dhe thotë: Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ju jeni populli më i mirë kur do të urdhëroni në të mirë dhe të ndaloni nga të këqijat dhe të besoni Allahun e lartë madhëruar. Është interesante se urdhëri në të mirë dhe ndalimin nga e keqja është pastaj vije besimi në Allahun e lartë madhëruar. Në disa ajete kuranore besimi është para veprave. Në këtë ajet kuranor Allahu i lartë madhëruar neve si besimtar, si musliman, na e ban të ditur se besimi pa vepra të mira nuk është diçka në rregull me muslimanët, se mund të besosh, por mund të kesh negativitete, mund të kesh cilësi negative në vetveten tënde. Andaj njeriu duhet t'ia bashkangjet besimit edhe urdhërin në të mirë edhe ndalimin nga e keqja. Është interesante se edhe vetë pejgamberët para Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam dëshironin që të jenë nga umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ku kemi Musën alaihi salam, ku Musa a.s. thotë, o Zotë, në Taurat e shoh një umet i cili do të ndërmjetësohet dhe do të i lejohet ndërmjetësimja ati umetit, bëje që tjetë umeti im. Allah i lartë madhëruar thotë, jo, thotë, aje është umeti Muhammedit sallallahu a.s. O Zotë, thotë, në Taurat e shoh një umet që do të shfrytëzon sadakan, se popujt më herët e kanë pas të ndaluar shfrytëzimin e sadakas, bëje që tjetë umeti im. Allah i lartë madhëruar, thotë, jo, thotë, ai është umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. O Zotë, thotë, në Teurat e shoh një umet që urdhëron në të mirë dhe ndalon nga e keqja, bëje që tjetë umeti im. Jo, thotë, Allah i lartë madhëruar, ai është umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. O Zotë, në Taurat e shoh një umet që nëse ka për qëllim për të bërë një vepër të mirë dhe nuk e realizon, i shkruhet sikur se e ka bë veprën e mirë. Por nëse e realizon, për një vepër i shkruhet në 7-7-10. Por nëse ka për qëllim një vepër të keqe dhe nuk e bën, nuk e realizon, nuk i shkruhet për gjuna. Por nëse e realizon, i shkruhet një për një. Bëje që tjetë umeti im. Allah i lartë madhëruar thotë, jo, thotë, ai është umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. O Zotë, në Teurat e shoh një umet që do të vi, do të ekzistoj, që do të hynë në xhenet 70.000 pa llogari. Bëje që të jetë umeti im. Allah i lartë madhëruar thotë, jo, thotë, ai është umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. O Zotë, në Teurat e shoh që do të vi një umet që do të vinë të fundit dhe do t'i paraprin xhenetit.
që jemi ne, bëje që tjetë umeti im. Allahu i lartë më dhëruar, thotë, jo, thotë, a jeshtë umeti Muhammedit, sallallahu aleyhi ve sellem. Sigur se Musa aleyhi selam dëshiron të që tjetë pjesë e umetit të Muhammedit, sallallahu aleyhi ve sellem, që jemi ne. Por ne sa e dim këtë vlerë, sa e dim këtë veçuri, sa e ndijem, sa e jetojmë. Jo veç Musa a.s. edhe Ademi a.s. para Musës a.s. dëshironte që tjetë prej umetit Muhammedit sallallahu a.s. Kur bën disa karakteristika mes Ademit a.s. dhe umetit Muhammedit a.s. thot umeti Muhammedit a.s. Ademi a.s. thot umeti Muhammedit a.s. u vequa me disa çështjesh, me disa aspektesh. Njëra prej veçimit të umetit Muhammedit a.s. thot pendimi im u pranua vetëm në Mekë, ndërsa pendimi umetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam kudo pranohet, nuk e kanë kush që të shkojnë në Mekë, që është një vlerë e madhe umetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ademi alaihi salam thotë, un kur gabova, Allahu i lartë madhëruar më ndau nga bashkëshortja ime. Umeti Muhammedit alaihi salam gabojnë, ato prap janë afër bashkëshorteve të tyre. Ademi a.s. thot, unë kur gabova, Allah i lartë më dhëruar më nxori nga xheneti. Umeti Muhammedit sallallahu a.s. janë largë xhenetit dhe për shkak të taubës pendimit të tyre që do të bëjnë, do të jenë të partë të cilët do t'i paraprinë xhenetin. Kjo është vlerë shumë e madhe e umetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam që krejt pejgamberët alaihi wasallam e kishin një ëndër të tillë që të jenë nga umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam që jemi ne. Profesor i nderuar, një vlerë shumë e madhe, disa veçori, keni përmendur disa veçori shumë karakteristike, shumë me vlerë, shumë me pesh. Dhe ajo që më vjen mua në mend tani është se kjo veçori e këtij umeti pra fitohet dhe merr vlerën e vet nga vet profeti, nga vet i dërguari i cili është bartësi i këtij umeti, nga Muhamedi a.s. Ju jeni profesor në Medresen Isabeu në Shkup dhe jeni specializuar në fushën e akaidit, e besimit islam. Dhe një nga fushat që studiohet në këtë shkencë është edhe veçoria në buvati, veçoria të gjithë pejgamberëve dhe me thekst të veçantë të Muhamedit alayhis salam. Duke dashur ta ndërlidh me pyetjen e parë, dua të ju pyes, a mund të na përmendni ndonjë veçori, ndonjë karakteristikë speciale të Muhamedit alayhis salam, një diçka që e veçon nga gjithë profetët që janë, nga gjithë pejgamberët që janë? Resulullah Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam u veçua me shumë karakteristika të veçanta, mrekulli, që mrekullitë e Resulullahit alaihi salam janë mrekulli edhe tona të umetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Që kjo është ajo pointa kryesore e krejt asaj që duhet ne të ndalemi. Veçuria e veçantë ishte Kur'ani famëlar mbi Resulullahin alaihi salam dhe mbi krejt umetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ishte ai sihari që më i veçantë për Resulullahin alaihi salam, Isra'a dhe Mi'raxhi. Që në Isra'n dhe Mi'raxhin ishte sihari që edhe më i veçantë namazi, jo vetëm për Resulullahin sallallahu alaihi wasallam, por për krejt umetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Në Isra dhe Mi'raxh është mrekulli, është diçka që është imanore. Nuk mund të kuptohet ndryshe Isra'a dhe Mi'raxhi, besim, bindje, iman, së është një mrekulli e veçantë. Në këtë mrekulli të veçantë është sihariqi namazi, që Allah i lartë madhëruar e obligoj Resulullahin a.s. dhe neve si umeti Muhammedit sallallahu a.s. Dhe përshkrimi Isra'a dhe Mi'raxhit, do të sihariqet e veçanta të Isra'a dhe Mi'raxhit janë çështja e namazit, çështja e ajeteve të fundit të suratul Bekare, që ne i dim, i lexojmë, por du të ndalemi në kuptimin e këtyre mesajëve të këtyre ajeteve kuranore. Dhe është pendimi taubeja, si hariq, vlerë e umetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ku Zotin Kuran thot, inna Allahe la jagfiru en yushrike bihi, wa jagfiru ma dune dhali kalimen jeshao. Allah nuk e lejon t'i bëhet shirk, së është më kati madhë, ndërsa tjera i falë kuj të dëndë. Do të për neve si umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, çështën e shirkut e kemi larg. Gabime të tjera të cilët i kemi në përditshmëri, me pendim, me taube, shpresojmë që ne të na i fal Allahu i lartë madhëruar, por me vepra të mira. Në çështjen e namazit, ku dihet rasti i Isra's dhe Mi'raxhit dhe takimi Resulullahit alaihi wasallam me Allahun e lartë madhëruar, shoqërim me Xhibrilin, shoqërim sipas transmetimeve edhe me melek të tjerë, ku përshëndetja e Resulullahit a.s. me Allahun e lartë madhëruar. Çka ishte ajo përshëndetja? Kur e pa Resulullahi a.s. Allahun e lartë madhëruar,
E përshëndet et tahiyatu lillahi was salawatu wat tayyibat. Allahu i lartë madhëruar ja kthen assalamu alejke eyyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhammedi alayhis salam thot assalamu alejna wa ala ibadillahi salihin. Nuk e mori përshëndetjen vetëm për vete, por për krejt umetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam që jemi edhe ne. Kur Gjibrili a.s. dëshmoj këtë përshëndetje të Allahut dhe të Resulullahit a.s. Qëka tha Gjibrili? Eshhedu en la ilaha illallah wa eshhedu enne Muhammeden abduhu wa rasulu. Kur krejt melaqët dëshmua një qështje të tilë, qëka than melaqët? Allahume salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed. Allahume barik ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed. Salavatet. Kush prej umetit Muhammedit sallallahu a.s. nuk e din e të hijatin në namazë? Kush nuk i din salavatet mbi Resulullahin sallallahu alaihi wasallam. Krejt i dim, por ne duhet të ndalemi në këta vlera, veçuritë, veçanta, ta jetojmë këtë vlerë, t'jemi me këta vlera, t'jemi në përdiqëmëri, ne në namaz në përdiqëmëri e lexojmë et-tahiyatun, në përdiqëmëri qëmë salavatet Resulullahit alaihi wasallam. Jemi me përshëndetjen e Allahut lartë madhëruar, jemi me përshëndetjen e Resulullahit alaihi wasallam, të Gjibrilit dhe krejt melekëve çka janë në tokë dhe në qiell. Edhe unë, ti dhe ai tjetri kemi një vlerë të tillë. Pastaj është interesante edhe ato ajetet e fundit të suretul Bekare, që është një vlerë shumë e veçantë për umetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pasi që obligua obligimi i namazit si obligim, dihet ajo forma 50 vakte, 25, pastaj në 5 vakte, ku Allah i lartë madhëruar thot, la ju kellifullahu nefsen illa wus'aha, nuk ka arsye tim, nuk e obligon Zoti robin e ti për posa mundet, nuk mund thot dikush s'mund të fale, nuk është aqë rand që shjet të fale, mësë për vetëm duhet të duash, leha ma kesebet wa alejha me ktesebet. Pasaj Resulullah a.s. i drejtojt Allahut i lartë madhëruar me lutje, Rabbena, la tu akhidhna in nesina au akhtana. O Zot, mos na e merë për të madhe nëse gabojmë diçka ose bëjmë me hares. Allah i lartë madhëruar thot e pranova këtë lutje. Rabbena, wala tahmil alejna isran kema hameltehu ala ledina min kablina. O Zot, mos na e merë për të madhe nëse mos na obligo, ashtu si që kisha obliguar popujt paranesh. Dijet se popujt paranesh, beni Israelit, kur kanë bërë ndonjë mëkat, ato i kanë pas të ndaluara, disa të lejuara me njëherë, për shkak të mëkatit, prej në dunja. Ose si pas një transmitimi tjetër, kur kanë bë beni Israelit dhe një mëkat, mëkati është shkruajtur në derën e shtëpisë ti. Sa e randë është kjo, njerëzit njëtën e tyre, sa mëkate bëjnë, paramendoni, gjdo kujt i shkruhet mëkati që ka bërë, apo të të ndalohet diçka që është e lejuar. Edhe Resulullah a.s. i drejtot me këtë lutja Allahut lartë madhëruar, që ne mos ngarkohemi të tillët, Allah i lartë madhëruar thot e pranove edhe këtë lutje. Rabbena wala tuhammilna ma la taqata të lena bih, wa'fu anna, wa'gfir lena, warhamna, ente maulana fansurna ala al-qaumil kafirin. Këret lutjet që ja bëri Resulullah sallallahu alaihi wasallam për neve si umet i Muhammedit alaihi salam, këret janë të pranuara tek Allahu i lartë madhëruar. Por ne vetëm duhet të dim këtë vlerë, duhet të jetojmë me këtë vlerë, duhet të veçohemi me këtë vlerë, duhet të jemi të veçantë që njëtën tonë përdiqme të dim vlerat tona si umet i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pa dyshim që veçori shumë të mëdha sa që i kanë bërë edhe vetë me lekët të bijin salavat mbi Muhammedin alaihi salam. Ju përmendët profesor edhe çështjen e duas, që duaja është një vlerë që tha gjitha pranojnë, po më para se të shkoj të duaja, dua që të sqarojmë për gjithë shikuesit një diçka. E thamë se edhe melekët kanë rënë salavat mbi pejgamberin alaihis salam dhe kjo në gjithë e dimë se është një vlerë dhe gjithë e zbatojmë, po unë dua që të na tregoni pak se çfarë vlere ka salavati për umetin e Muhammedit alaihis salam, për kujtimi i kësaj figure të madhe, Muhammedit alaihis salam si profet më i madh që gjitha këto veçori e kanë bërë Sejidul Enbiya, zotëri i dërguarve, salavati për të, çfarë vlere ka? Salavatet për dërguarin Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam janë obligative për besimtarët, për ato të cilët e duan Resulullahin alaihi wasallam, e duan fen islame, i duan parimet fetare islame, sepse Resulullahi alaihi wasallam ishte shpëtim për krejt njerëzin, ishte dritë për krejt njerëzin, që ndriçoi gjithë umetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kemi hadithe të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam që dëshmojnë një çështje të tillë apo një segment të tillë
tijil, ku Muhammedi a.s. thot, askush për jush nuk do të më qon selam pas vdekje sime e të më zvi Gjibrili a.s. dhe të më thot, o Muhammed, ky dhe ky të qon selam. Edhe çka thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, thot edhe selamet e mia qofshin për atë person. Një vlerë shumë e veçantë. Ne kur i çojmë salavatet Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, ato salavate i merr Resulullahi alaihi salam. Dhe një transmetim tjetër thot Allahu i lart madhëruar ja kthen shpirtin Resulullahit alaihi salam, i pranon atë salatë dhe selam edhe na i kthen neve. Një lidhje shpirtërore e umetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Është interesante një fjalë e Omerit radhiyallahu taala anhu që thot për vlerën e salavateve mbi dërguarin Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, thot që duat janë të stopuara në mes tokës dhe qiellit përderisa lëvizin me salavate mbi dërguarin Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Nuk pranohet duaja, lutja pa salavate. Fjalë shumë diçka e veçantë e Omerit radhiyallahu taala anhu që thot një çështje të tillë. Pastaj është edhe hadithi i njohur ku Resulullah alaihi wasallam duke hypur në minber thot amin amin amin. Kur e kanë pyetur ja Resulullah pse thave amin për herën e parë, thot më erë Gjibrili a.s. në atë moment dhe më tha ja Gjibril thot ato njerës të cilët i kalon muaj Ramazan dhe nuk arin mëshiren e kaplimit muaj të Ramazan nga Allahu i lartë madhëruar të jenë prej banorve të gjehenemit edhe thash amin. Ramazanit na kaloi që ne mos jemi në mëshirën në Allahut lartë madhëruar, do të ishte diçka shumë e kod, do të ishte katastrofale për besimtarët musliman. Pa tjetër të fitojmë mëshirën në Allahut lartë madhëruar. Pastaj thot për së dyti pse thave amin ja Resulallah, thot Gjibrili a.s. më tha, nëse dikush i ka të dy prinderit, dhe ato të dy prinderit janë të pak naqur prej fëmijëve të tyre, edhe vdesin ato të dy prinderit në atë kod në atë mënyrë, thot që tjenë prej banorve gjehenemit edhe thash amin. Para mendoni në ditët tona të shekullit 21 sa thyrje të shpirtrave të prinderve bohën tek muslimanët që është diçka katastrofale, është diçka dhe prinderit ndoshta vdesin edhe me atë thyrje të zemrës, me atë mos respekt e vlatëve të tyre forma të ndryshme. Dhe për së treti thot thash amin sepse Gjibrili a.s. më tha ja Muhammed, në prezencën e kujt përmendet emri im dhe nuk dërgojnë salavate mbi mua, thot edhe ato tjenë prej banorve të gjehenemit, edhe thash amin. Andajt përmendet Resulullahi sallallahu alaihi wasallam, pa tjetër e kemi obligative si umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ti qojmë salat edhe selame Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Djetarët thojnë kush qonë salavate mbi Resulullahi alaihi wasallam 100 herë në ditë, i ka të pranuara 100 kërkesa. 70 do t'jen për në ahiret, 30 në dunja. Para mendoni një kërkes ditore me ta plotësuar dikush brenda ditës, kretë do t'jemi të lumëtur të knaqër. Po 30 kërkesa, po 70 tjera në ahiret që do t'jetë një shpërblim shumë i madh për ato të cilët i dërgojnë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam salavate. Dietarët thonë, kush i haron salavatet mbi Resulullahin sallallahu alaihi wasallam e ka gabuar rrugën e xhenetit. Ne dëshirojmë xhenetin, por ndoshta rrugën nuk e kemi të sakt për në xhenet. Duhet të shpeshtojmë salavatet mbi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Një çështje e tillë që është mjaft interesante që dua të ndërlidhi pas ezanit që thirret. Pastaj është një dua e veçantë. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tama wa as-salati al-qa'ima. Ati sayyidina Muhammadin al-wasilata wa al-fadila. Jepi Resulullahit alayhis salam, ne bëjmë dua si ummeti Muhammedit alayhis salam për Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Jepi Muhammedit alayhis salam wasila wal fadila wad darajat ar-rafi'at al-aliya. Wasila kur është pyetur Resulullah alayhis salam, ja Resulullah, çka është kjo wasila? Muhammedi a.s. thot, wesile, thot, është grada më e lartë në gjennet. Edhe ajo do t'i takoj vetëm një njerëjut. Edhe thot, shpresoj që unë t'jem prej atyre njerëzve. Kush e bën këtë dua për Resulullahin a.s. ne si umeti Muhammedit
sallallahu alaihi wasallam. Kur ne bëjmë dua të tilla për Muhammed Mustafa alaihi salam, a thua vallë Resulullah alaihi salam nuk do të jetë në ndërmjetësimin ton, në afërsinë ton, në shefatin ton, ku ne si besimtar musliman shpresojmë çështje të tillë. Pra, kur ne lutemi për pejgamberin alaihi salam, fitojmë dhe meritojmë një status edhe më të veçantë tek Zoti, ashtu siç mund të kuptohet. Po unë duhet ju pyes profesor, me këtë rast, dua tjera që ne mund t'i bëjmë si shtatë që kush bën salavat e Zoti i jep 30 kërkesa e shenzuat edhe më herët, a pranohen lutjet e besimtarit? A pranohen të gjitha lutjet e tij? Lutjet e besimtarit është si vlerë e umetit Muhammedit alayhis salam, që ne si besimtar musliman kemi këtë vlerë të veçantë. Ajetet kuranore vërteton një çështje të tillë. Allahu i lartëmadhëruar në ajetin kuranor thotë: "O du'uni estecib lekum." Më drejtojni mua me lutje, u pranoj lutjet, garancë nga Allahu i lartëmadhëruar. Por normal janë kushtet e drejtimit të lutjes, sinqeriteti, dashuria, vendosshmëria. Resulullah a.s. është një hadith i Resulullah a.s. Nuk ka lutje që bën besimtari e ajo lutje mos të pranohet. Pranimi do tjetë ose në dunja, ose do të lihet në ahiret në botën tjetër, ose do tjetë përshlirje në mëkateve të njerëjut. Kompenzim. Kompenzim. Por ti vetëm o do uni este gjib lekum. Allahu thot, më drejtoni mua me lutje, unë do të apranoj lutjet. Transmetim tjetër hadithi Resulullahit a.s. Besimtarët do të shofin shumë shpërblime në ditën e llogaridhënies dhe do të habiten o Zot nga këta shpërblime. Ne nuk i meritojmë këta. Allah i lartë madhëruar do të thot këtyre personave, këta shpërblimet i keni nga dua që keni bo në dunja, të pa pranuarat, nuk janë pranuar në dunja, tash ua kompenzojmë me shpërblim. Edhe njeri ju do të kishte pas dëshirë që në dunja mos t'i kishtë pranuar as një lutje, dua nga mirësit e botës tjetër. Andaj, duaja është ibadet, lutja është ibadet në vete, edhe Ebu Dherr el-Ghifari thot, për duan mjaftojnë vepra të mira. Nuk mjafton vetëm duaja, po padyshim që për të pranuar duaja duhet të bëjmë edhe vepra të mira. Pas çdo namazit duhet të bëjmë dua, lutje, pas çdo sadakas, pas çdo agjërimit, pas çdo fjalës së mirë, pas çdo ndihmimit ndonjë jetimit, pas çdo iftarit, do të kushti pranimit të duas. Padyshim njëra prej kushteve është edhe çështja e veprave të mira. Nuk është utopike të të pranohet lutja pa vepra të mira. Ne ndoshta jemi të demoralizuar pse lutjet janë të papranuara, por njëra prej kushteve është edhe vepra të mira, por vendosshmëria, na fatkeqësi çështjen e duas e kemi formalizuar, nuk kemi të përpikt në dua, nuk kemi të vendos në dua, nuk dim se çka kërkojmë. Nuk i drejtojmë Allahut të lartëmadhëruar me sinqeritet në lutjet, në dua. Pra, nuk kuptohet profesor që ka edhe dua që disa kompenzohen, siç e përmendët, disa të tjera Zoti i vënon e kështu me radhë, i zëvendëson me diçka tjetër. Domethënë ka edhe dua që refuzohen plotësisht, siç e përmendët, nëse ne nuk i plotësojmë ato kushte, nuk ja bashkëngjesim punën e mirë. Pra, kjo do jetë si një porosi për gjithë të rrezikuesi që sa herë që të bëjmë dua, t'ja bashkëngjesim ato me ndonjë punë të mirë, një salavat. Si që përmendët do ishte edhe më e mira. Po unë dua që të ndërlidhem edhe në diçka tjetër, ndo një vlerë tjetër të umetit Muhammedit a.s. krahas duas, namazit që e përmendëm që është fituar nga Muhammedi a.s. Ndo një vlerë tjetër që mund të shfrytëzojmë në këto ditë të bekuara. Vlerë umetit Muhammedit a.s. është edhe dhikri të përmendurit e Allahut lartë madhëruar, që është një vlerë shumë e veçantë. Ne si umeti Muhammedit a.s. sikur se kemi humbur këtë vlerë, e kemi humbur këtë kënaqësi të përmendurit të Allahut lartë madhëruar, me kënaqësi, jo me formalizma si që bëhet në jetën tonë të përdiqme, të përmendurit fjallën Subhanallah, La ilahe illallah, La hawla wa la kuwete illa billah. Do të isha ndalur vetëm në një çështje ku Resulullah a.s. për dhikrin thot, kelime tani khafife tani ala lisan, thekile tani fil mizan, habibe tani lir Rahman. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi l'adhim. Dy fjalë janë shumë të lehta për gjuhë për t'i thanë, për gjuhën tonë të përdiqme. Shumë të randa janë në peshore, shumë të dashura të kallahu i lartë madhëruar. Cilët janë ato? Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi l'adhim. Në përdiqëmërin tande, rikujtoje këtë, thuaje këtë,
kaq aspa, shumë e veçantë është. Pastaj është interesante ku melekët janë gëzuar me këta fjalë të madhërishme, ku është një transmetim Ibn Abbasit radiallahu ta'ala anhu, ku transmeton dhe thotë, kur Allah i lartë madhëruar i obligoi melekët për të vënduar arshin e Allahu që edin vetëm Allahu i lartë madhëruar. Për melekët ishte një gjë e rëndë, por ato u mësuan me një fjalë, subhanallah, subhanallah, u lehtësua arshi i Zotit dhe u vendua në atë vend ku vetëm e din Zotit. Edhe melekët u gëzuan shumë se mësuan një fjalë të rëndësishme, subhanallah, subhanallah. Pastaj Ademi a.s., krimi Ademit a.s., teshi, dhe çka tha Ademi a.s.? Elhamdulillah. Melekët u gëzuan shumë se pas fjalës subhanallah mësuan fjalën elhamdulillah. Nuhi a.s. në çka i thiri popullin, la ilahe illallah, la ilahe illallah. I u përgjigjë një numër i pak Nuhit a.s. Por melekët u gëzuan shumë se pas fjalës subhanallah mësuan fjalën elhamdulillah dhe fjalën la ilahe illallah. Ibrahimi a.s. dhe Ismaili, kur bëri premtim Ibrahimi a.s. të therë djalin e ti Ismailin për kurban, para aktit të kryerjes së kurbanit, Allah i lartë madhëruar nuk e sprovoj robin e ti me një çështje që nuk mund të barë, por ja kompenzoj me dash. Kur e pa Ibrahimi a.s. nga gëzimi, brohoriti, duke thonë Allahu Ekber, Allahu Ekber, melekët u gëzuan shumë se mësuan fjalën subhanallah, fjalën elhamdulillah, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kur krejt këtë Gjibril a.s. ja transmeton, ja tregon Muhammed Mustafa sallallahu a.s. Çka tha Muhammed a.s.? La hawla wa la kuvvete illa billah, la hawla wa la kuvvete illa billah. Këta fjalë ndoshta janë të pakta, apo janë të shkurtër, apo dikush mund t'i konsideroj si jo vlerë umetit Muhammedit a.s. Kjo është ndryqimi i shpirtit. Kjo është kënaqësi që me lekt janë kënaqur, janë gëzuar me këta fjalë. Pejgamberët i kanë përsëritur këta fjalë dhe ne si umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam patjetër duhet të jemi të lidhur me këta fjalë të cilët janë shumë të veçanta. Porosi shumë të mëdha, profesor i nderuar, ju falenderojmë sinqerisht. Besoj që të gjithë kemi mësuar shumë, një trajtim shumë i veçantë dhe një perspektivë shumë tërheqëse e trajtimit të kësaj teme që është me rëndësi etike për çdo besimtar. Unë ju falenderoj edhe një herë që ishit me ne. Lutem që Zoti t'ju bekoj, t'ju jap suksese në punën tuaj dhe shpresoj që të vazhdojmë edhe në të ardhmen që kemi përsëri misafir. Faleminderit, ishte kënaqësi edhe për mua. Zoti ju bekoft. Të dashur të rishikues, kishim kënaqësinë që të kemi sot në emision profesor doktor Islam Islamin, profesor në shkollën e mesme Islame Medreseja Isabeu. Folëm për vlerën e madhe që e ka umeti Muhammedit alaihissalam. Treguam edhe për vlerën që ka vetë barci i këtij umeti, udhëheci i tij, lideri i këtij umeti Muhammedi alaihissalam. Përmendëm disa nga karakteristikat dhe veçoritë që i kishte ai dhe që i dhanë atij, po jo vetëm atij, edhe gjithë umetit. Pastaj përmendëm edhe vlerën e salavatit, salavatin si vlerë, përmendëm edhe duan si vlerë, po edhe shtuam edhe dhikrin si vlerë. Të gjitha këto që ne si besimtarë duhet t'i kuptojmë, t'i shfrytëzojmë në këto ditë të bekuara dhe me shpresë që Zoti do na bekoj të gjithëve dhe do na mundsoj që të jemi çelës për punë të mirë. Ju falenderoj që ishit me ne deri në takimin e radhës. Esselamu alaikum.